Zgjedhjet lokale që do të mbahen më 19 tetor kanë sjell anulimin e të gjitha garave sportive në Maqedoni. Pikërisht për këtë arsye, edhe ndeshjet e Xhiros së 10 në ligën e parë dhe ato të Xhiros së 9 në ligën e dytë janë anuluar për javën tjetër. Këtë e pohoi komisari për gara në kuadër të Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut, Vasko Dojqinovski, i cili tha: "Shkaku i zgjedhjeve lokale janë të anuluara të gjitha aktivitetet sportive në kuadër të FFM-s, por edhe aktivitetet tjera sportive në vendin tonë." Kështu ndeshjet e javës së 10 në ligën e parë, ku në program është edhe super derbi i sezonit mes Shkëndijës dhe Vardarit, do të zhvillohen gjatë 3 ditëve, më 24, 25 dhe 26 tetor, ndërkaq që ndeshjet e Xhiros së 9 në ligën e dytë do të luhen të shtunën, më 25 tetor. Nga lidhja futbollistike komunale e Tetovës dhe Gostivarit, gjithashtu ka njoftuar se për arsye të njëjta janë anuluar të gjitha ndeshjet e Xhiros së 6 në ligën e tretë Perëndim, por edhe ndeshjet e ligës komunale.